Dërsa Evropa është tronditur nga sulme terroriste në Bruxelles e po përballet me fluksin më të madh të refugjatëve që nga lufta e dytë botërore, Papa Francesku ka zgjedhur ceremoninë tradicionale të larjes së këmbëve të radhë me emigrantët për të përcjellur mesazh paqe dhe dashurie. Tre giorni fa, un gesto di guerra, di distruzione. Pas sulmeve të Bruxellit shihen prodhuesit dhe trafikantët e armëve, të cilët dëshirojnë luftë, jo paqe. Të gjithë ne jemi këtu për të thënë se ne kemi një kulturë dhe besim ndryshe nga ju. Ne jemi vëllezër dhe dëshirojmë të jetojmë në paqe. Che vogliamo vivere in pace. Që prej ardhjes së tij në Kryet Vatikanit, Papa Francesku ka zgjedhur që çdo vit në prag të festës së Pashkëve të përcjell mesazhe të tilla, duke u përulur përpara të moshuarve, të burgosurve apo dhe njerëzve me aftësi të kufizuara.